Njohës të çështjeve politike në vënd dhe kanë kritikuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe atë të Shqipërisë Edi Rama, lidhur me qasjen që kanë shfaqur ndaj njëri tjetrit gjatë synimit të 25 vjetorit të çlirimit të vendit. Ata kanë thënë se mos takimi ndërmjet dy kryeministrave është i patolerueshëm e i pafalshëm, por që sipas tyre marrëdhënia që dy kryeministrat kanë mes tyre nuk ndikojnë te qytetarët. Ish konsulli i Kosovës në Kanada, Adona Cyla, ka thënë se ky protagonizëm i shfaqur i të dy kryeministrave është i pafalshëm. Ai ka thënë se është e papranueshme dhe mos pjesëmarrja e kryeministrit Rama në shënimin e ditës së lidhjes shqiptare të Prizrenit. Kryeministri Edi Rama ka qenë në Kosovë më 10 qershor, që simbolik tjetër për postperiodës, ku është liruar Kosova. 25 vjetori i çlirimit është edhe shënimi i ditës së lidhjes shqiptare të Prizrenit. Lidhja shqiptare e Prizrenit ka përbashkuar të gjithë shqiptarët që kanë influencuar atëherë, kanë pasur pozita të rëndësishme. Të gjithë shqiptarët gjithandaj të trojeve shqiptare drejt mbrojtjes së kauzave shqiptare. Në atë ditë për mua është e përpranueshme dhe nuk dua të hedh këtu fjalësi vetëm të njëri apo të tjetër kryeministër, por përderisa ai ka qenë në Kosovë, negociri edhe kryeministri Yn Albin Kurti.